Pavarësisht temperaturave të ulta dhe ngritësave në ditët e fundit, puna në terminalin e autobusave vijon normalisht. Sipas drejtuesit të punimeve Ilir Mosko, e curia deri në këto momente ka qenë e kënaqshme dhe gjithçka po shkon drejt përfundimit për të qenë gati brenda fateve të përcaktuara. Për inxhinierin janë 3 godina që po punohen paralelisht, pasi sheshi parkimeve të mjeteve tashmë ka përfunduar. Punimet deri tani kanë ecur relativisht shumë mirë. Kam mbaruar sheshi i terminalit i parkimit të mjeteve të gjitha. Vazhdon puna me objektin kryesor, që është godina kryesore e terminalit. Për shkak të ngritësave, normal që nuk mund të punohet në ngritësa në këtë temperaturë, pengon nuk ka kushte teknike për të realizuar punët. Ne i munduar të bëjmë ato çfarë mund të na lejon koha. Terminali ka godinën kryesore, që është kudo stacionohen njerëzit që vinë për të udhëtuar. Ka objektin tjetër që është oficina e terminalit që do jetë për të kontroluar mjetet që hyjnë në këtu në rast defektesh, shërbimesh të ndryshme që mund të kenë. Ka dhe objektin tjetër që është objekt me zyra, me dhe hoteleri dhe ambient të shërbimi që janë pjesë e terminalit që tjenë shërbim të njerëzve që të udhëtarëve që do bëjnë lëvizjet. Mendojmë që në periudhën rreth muajit prill maj të arrim të vendosim në punë plotësisht terminalin me të gjithë kapacitetin që ka ai. Duke parë ecurinë deri tanishme, pritet që në fillim të tremujorit të dytë terminali autobusave të jetë gati për t'u vënë në funksion. Ky terminal ka një sipërfaqe prej 12.000 metra shkatror dhe është duke u punuar për krijimin e një hapësire bashkohore me standarde të larta për udhëtarët, por edhe për drejtuesit e mjeteve.